Gjithë propaganda e bablogut për shëndetësi moderne në Shqipëri ka dalë fiasko me vendimin numër 421, datë 19/2023, të firmosur nga vetë Edi Rama, që i dhuron 30 milion lek zëvendës ministres së shëndetësisë Mira Rakacolli për trajtim mjekësor jashtë vendit. Ky rast nuk është vetëm skandal qeveritar, por edhe turpe në veri, personalisht për kryeministrin Edi Rama, së pari që i jep zëvendës ministres 30 milion lek nga taksat dhe së dyti që bën propagandë për shëndetësi moderne. Kur spitalet i ka lënë aq gërmadh, të zhytur në korrupsione të pasigurt për jetën, sa nuk shkojnë as mjekët drejtues të Ministrisë së Shëndetësisë. Skandal është fakti që qeveria i jep 30 milion lek për trajtim mjekësor zëvendës ministres së Shëndetësisë, që merr 5 milion lek në muaj pag, pagesa bordesh, shpërblime, mësimdhënie, dieta e miliona lek nga biznesi privat klinik mjekësore me burrin. Ndërkohë që tek ministri Augerta Manastirliu dhe tek kryeministri Edi Rama janë mbi 2000 kërkesa nga allergjinë për kurime mjekësore fëmijësh të rinj, në kufi humbje jete, por nuk u jepet asnjë qindark, e madje as përgjigje. Gjatë pandemisë COVID-19, për shkak të mungesave financiare për të trajtuar jashtë Shqipërisë në spitalet private brenda vendit, humbën jetën 37 mjek, artist, profesor, studiues, gazetar, intelektuale, diplomat, por babloku nuk u dha asnjë qindark nga arka e shtetit, megjithëse u bën shumë thirrje publike për t'i ndihmuar, ndërsa zëvendës ministres së shëndetësisë Mira Rakacolli i dha 30 milion lek për trajtim mjekësor jashtë Shqipërisë. Të vetmet kontribute që ka Mira Rakacolli janë këto. Gjatë pandemisë i shërbeu çmendurive të bablokut, sekretar e komitetit sekret të COVID-19 dhe ka bërë fushata elektorale e ka mbledhur vota me lista punonjësish të shëndetësisë. Studentëve u bëri thirrje të punojnë 5 vite në spitalet shqiptare, pasi sipas saj ka mjedise e pajisje moderne, ndërsa popullit i bën propagandë sikur shërbimi mjekësor publik shqiptar është në nivelet e mjekësisë europiane, por për vete përlau 30 milion lek nga taksat e popullit dhe do shkojë të kurohet në spitalet e Europës. Saktësojmë se në mbledhjen e qeverisë së datës 19/2023 janë marrë vetëm 13 vendime ku nuk është vendimi për pagesën shëndetësore të zëvendës ministres Mira Rakacolli, ndërsa në fletore zyrtare të datës 25/ është publikuar vendimi, madje me emrin Mira Kapisyzi, për të mos rënë në sy që është zëvendës ministria e shëndetësisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.